administrată. Shpirtia më apoj thot a i pjali, unë kretë botën o ty ta fali. Bo me dit, o sa i lumëtur jam, ka me psy more po shtratin ta vane. Ti e shi lumë të rohë në tur të mija. Unë kur javë o shpirt me ty, botën e kretë mërë po me shome syje. Isho zëtë mërë pa kur fluturojnë, isho krojët e mërë ku burojnë. Së mund të durojnë, jo shator i shkret, o djallosh, o ma panën me të vet. Me këto fjallë, o më kena në pamen, a ke pa mërë ku në gomorin të me.